Saher Kareshi është rajban orët e dy lagjeve në fshatin Darsë të bashkisë Klosit, mbeten të izoluar, shkak bëhet ky porrua i cili sjell shumë ujë. Banorët thonë se prej disa vitesh ata kanë të njëjtin problem në sinën e dimrit. Kjo për arsye se ura tip Tombino është rrëmbyer nga ujë e ka përfunduar në lumin mat. Problemi këtyre banorëve mbetet shqetësues për shkak se rritja e prurjeve të përrojt i pengon ata të dalin në qytetin e Klosit, sidomos fëmijët të shkojnë në shkollë. Banorët kërkojnë ndërtimin e një ure në mënyrë që situata të mos përsëritet në ditët e fundit. Ata shprehen se janë shumë pranë qytetit Klos, por ndihen shumë larg prej tij për shkak të këtij problemi. Lagje o ndakuti, lagja mjeshtri. Sa herë bie rrele e shiut, nojimi stop. Nuk dalin kres me morë ushtime. Plus jemi di lagje, kush nuk vjetë e kanë gjithë fëri strada, unë s'kam fëri strada. U di fëmiti kom smun, e kom pru taksi i du, më ka nërë taksia. Këtu për zotin e kom pru. Kom qitë fëmin me qizme, kom shu shpi. Kom bo një kërkes me shkim ke pashkia. E kom kërkesën në gjep. Po, asë një lojë pare. Po që fa për ditë urbina? Mi patë në falë ditë urbina të këndre shëntrali, nuk ku mi marë. Mi pa të falë buri huja dje, meri i thanë, veni prurët, vetë për hitë fëmijëve, s'ku mi ma. Shdo vjetër kështu është kjo, se e s'mu e fëmijët mu, e kom fëmijët e s'mu i kom, dhjetë e se kom s'mu, kom di fëmijë i valit. Shirat e rëmbyshëm të disa viteve më parë solën rëmbimin e urës që i lidhë këta banor me Klosin, duke qenë se nuk kanë rrugë tjetër alternative, banorët kërkojnë që ajo të bëtë funksionale në çdo stinë.